Mirëmbrëma. Ore, ç'ishte kjo këngë kështu? Ore, po ngjyrat. Kush ka ngjyrat? Keni ngjyra në shtëpi? Shifni ngjyra ju? Nëse do të kem nga lodhja. Vazhdojmë. Shoku Tërmet Peçi ka shoqëruar me zërin e tij të ëmbël golikun e famshëm të Bënçes, teksa këndojnë në këngë për prirësin ton shokun Enver Hoxha. Komandanti legendar Enver Hoxha është refreni që përsëritet në këngë, ndërsa shoku Peçi përshëndet shokët e tij me simbolin e bukur të komunistëve me grushtin e kuq të partisë. Ndërsa nga ana tjetër anëtarë të Partisë Komuniste e kanë përkujtuar 76 vjetorin e konferencës së Pezës me pankarta në duar dhe thirrje kushtuar diktatorit Enver Hoxha. Por jam në ndërrun apo në zhvitje mi kështu? Vërtet po ndodhin këto gjëra? Unë dje isha në 2018-ën e mbaj më shumë mirë. Plus që filloi edhe shkolla. Viti i ri shkollor 2018-2019. Ore, do më nxjerrin njëri nga ky mangët mua, po... Kevina? Kevina? Erman, sa bukur. Jam shumë e lumtur sot. Çka ka ndodhur? Bashkë me shoqet e kooperativës kemi arritur rendimentin 120%. Aman, mos vazhdo dhe ti me këto enverizmat. Se po bëj shaka. Na shkrive. Mjaft tani me këtë farsë të poshtër. Le të kthehemi në ditët e sotme. Lajmi më i mirë është që nuk do të lejohen më telefonat në përshkolla. Të gjithë nxënësit para se ty në shkollë do të dorëzojnë telefonin dhe pasaj do të futen në klasë. Shumë bukur, imagjino si ka për të kërcit druni tash që nuk kanë me ç'a filmohen mësuesit. Po jo dru. Tash që s'ka si telefone, futë bjerë. Shëtiteni dorën mirë, ju lutem. Shëtiteni mirë. Dhe lajmi i bujshëm ishte sigurisht që u fol gjatë gjithë javës së kaluar, fenomeni i kostumit tim me pantallona të shkurtra që u shpik dhe mori dhen, do me thënë. Po, doti... dhe, me qera fjala, sot nuk e mbajtëm dot dhe thamë se do ngriheshin në protesta këto organizatat kundër pantallonave të shkurtra në për institucionet, se as tuk e klani nuk në lejnë me hy me pantallon shkurtra. Kështu që Ledoni elshoi xhepin dhe i bëri pantallon të gjata. Nuk kurseu këtë rap. Faleminderit Ledon nga Lesutebel për veshjen time dhe jo të Kevinës. Okay. Mirë. Po do thoni ju kush na kopjoi këto pantallon të shkurtra? Ja i biri botës, Mario Lopez, e mbani mend nga Bayside School. Ja pra, tek Emmy Awards 2018, ja si ka ardhë me pantalon shkurtra, fix një javë mbasi kemi dalë në transmitim. E thoni pasa që nuk nga kopjojnë. Thank you. Ndishni një nga konferencat më të jashtëzakonshme për shtyp.
Zoti Veliaj, ju lutem, më thoni një frazë të bukur se dua të shkruaj një tekst këngë. Kur jemi bashk, bëjmë rekulli. Kur coftohemi, ne humbasim. Zoti Rama, a mund të na thoni kush është aty mbrapa? Ky që është këtu mbrapa është Lazgushi. Zoti Rama, çfarë është për ju tuturimi me presh? Është një ëndër që sot merr krah për filluar një fluturim që do të jetë i gjatë. Mendoni se kënga kolumbiana e Tajna ishte më e suksesshme e kësaj vere? Një vepër kuqezi, një vepër kombëtare, një fryt i arrir në këtë që për ne është viti i Gjergj Kastriotit. Zoti Berisha, po juve çfarë mendoni për Baba Erdoganin? Urdro, nuk ju kuptova. Zoti Rama, i ka ngelur gjë papaguar popullit shqiptar? Të gjitha shpenzimet e mia familjare deri në detajet më të imta. Zoti Basha, keni menduar të merrni pjesë në Miss Universe Albania 2019? Një gjë ju garantoj që të paktën në procesin e përzgjedhjes kandidaturave, Partia Demokratike do të jetë gati. Një super konferenci kjo do të keni mundësi ta ndiqni çdo javë. Jemi me Birën Pea dhe me Golden Eagle, gëzuar miq. Tani do të thoj një personazh sepse dhe kjo studio do të ndriçohet akoma më shumë me prezencën e saj, sepse është një nga këngëtarët më të mira që kemi, më të bukura, more businessmen e politikane. Nuk e di a bën cirk, po e di shumë mirë që është shumë e aftë në çdo gjë që bën. Zonë zotrinj, mirëprisni Greta Koçi! Qysha, qysha! Amor man! Wow! Wow! Po të kam respektuar, ta. Na ke respektu... Deri në detaj. Ishte një pjesë e shkëputur nga grupi ZBLZ. Greta, mi se erdhe, ti sot ka artë promovosh një klip të ri. Unë e kam parë më pëlqen shumë, besoj se do të pëlqen dhe këta miqtë tanë të Xingut. Por do flasim më vonë me të, për këtë. Okay. Tani ta heqim qafe një pyetje. Me politik po merresh apo i thirë menjes? I thirë mendjes. I thirë mendjes. Dhe mirë bën. Në fakt, dua për te shakasta, se këtë që angazhimi im atje ka qenë shumë serioz dhe mua më ka ndihmuar shumë edhe për të mësuar gjëra të reja dhe besoj që kam dhënë një kontribut të vlefshëm për aq kohë sa ishte, po e kam ndërprerë totalisht. E kuptoj. Tashmë. E ma mirë menja. Po pse ndodhi ndërprerja? Mos ndodhi nga që doktor Berisha u shkëput nga linja. Apo nuk do të rri ajo gojë. E më tash. Jo, besoj që ishte mjaftueshëm një mandat, se unë drejtova forumin për një mandat, 4 vite, ishte shumë impenjative dhe erdhi momenti që duhet të kishte një shkëputje dhe unë të merra pak frymë, edhe në moshën më të përkryer për ta vazhduar ende muzikën me ritëm. Sa të bëhesh në deputete në gjetimi, po ti e le. Kisha shpëtu ty. Po ka fillu dhe kjo Jul Dieta me ka lujt menç. Julie? Julie është, do me thënë, opozita nuk është asë i gjo para Julit.
E ka marrë seriozisht. Opozita merr statuset e Julit dhe i nxjerr në përkonferenca në për këtë interpelancë që bën. Julit është i mirë shumë. Po su bë Juli deputet. Ja ma e men. Do bëhet. Po, po më mirë që të bëhen artistët se po. Janë më të ndjeshëm, janë më të rregullt, do bëjnë diçka, do ndryshojnë diçka për mirë, kështu që Juli, ku ka më mirë. Juli, shpirti i xhalymit. Po mirë. Me se ha bukti në përmjet të gojës e kuptova, po me se, dhe me thënë... Që shenë, që mbaj vetë. E për kështë të buskuqa gjera, këto antidirsa, me si i blenë, dhe me qarë. Shë vështirë, është rentuar sot, po. Dhe është bërë të merë. Po ja, kam ja tre gjera, për shëvullë. E para njërë është, janë koncertet, është kënga, po. Që na është këthyre në profesion, të ashtë më, dhe është ditu që ne fitojmë nga jo. Kam një studio muzikore, në cilën punoj vetë, por edhe punojnë të tjerë, që dhe ajo sjell të ardhura. Dua ta theksoj që në të gjitha jam e licencuar dhe jam e rregullt me shtetin, me detyrimet. Do të thënë, shiko, në këtë kohë që jetojmë, të punosh, të kesh qenë me PD-n, edhe mos jesh e rregullt, veç me qenë e lytë me mensh. Dhe së treti kam filluar edhe të bëhem zysh, jam bërë zysh, po jap po, mësime. Po, pra, shësh kjo punë, moj, aman, moj. Zysh Greta, se Zysh Greta, duhet të thënë tani që ti jep kurse private. Po. Në studiot e tua. Në studion time, po. Të United Records, me, kryesisht me fëmi, po tani kam filluar të kemë edhe mosha më të mdhaja. Do të thënë që punoj me to dy herë një javë shkurse. I mëson si të këndojnë. Si të këndojnë, po. Që nga bazat edhe duke e filluar edhe. Shi, Greta. Po merë shtrejnë të jo shumë, e përbalush më është nga gjitha ta që duan t'i ofrojnë fëmijëve një mundësi për të mësuar. Se fillon që i vogël po, fillon, është një pikë shumë e rëndësishme për, edhe për ata që i kanë fëmijë tek ty. A vë dorë mbi fëmijët? Jo, kur. Se ma kape këtë notën këshu edhe dëngë fëmijët. Ja, jam e ullë shumë. Sa drukë që kemi hongër, ne nuk kure kujtoj. Edhe të kapni nga to. Prandaj ne jemi bërë këto që jemi. Ja u di shumë për nderë atyre... Po të fare. Kemi ngrënë e qikë, e kemi në qarë. Se jemi në televizor dhe nuk fliten këto mallkimet në televizor. Tashi, ky klipi, se kur del në për klipe ti, del jeshu sensuale, po sensuale e moderuar. Dhe me thënë, nuk e lëshon shalën kolaj. Si i thonë. Kanë do një metër për këtë punën e shalës? E shalës apo e bën robi thjesht e ndjen vetë masën? Në ose fakt... Ose metrin sa e ngre lartë? Në fakt, fundit. Me që jemi të klipi fundit, këtu e kam lëshuar i qik shalën, po, por gjithmonë brënda kufive dhe duke justifikuar sepse kam balet, dhe kur kam balerina nga mrapas mund dalë me perqë, normalisht që... Po, do vishëm në mamë. Të detyrojnë të si, të detyrojnë e të nxirësh. Por, deri aty ku duket bukur, unë them që kjo masa është edhe një qikë pjesë e karakterit. Do më thënë, ata që meren me artë, nuk kam absolutisht gjë kundra që të vishën bukur edhe me të shkurtra, po egzagjerimet pasaj dhe lakurisit nuk do të thotë që je artist se dhe lakurisë, nuk është kjo. Por është e qështje e personalitetit njeriut, çdo kush e ka shalën e vetë, si po. Shalën e vetë, si dikush do të nëzjeri, dikush se nëzjerë. Si pas metodave, si pas asaj frimzimi që ka për momentin. Do të bëjmë një test tani, sepse ti, edhe kur fletë, prandaj njerëzit nga trojnë do njerë, kur rinë me ty, sepse duket si kur nga kjo e folura jote delikate, me elegancë, me ngrotësi, dhe diku gentilesa meret edhe për flirtë. Dhe... Për shembull, ne do të t'japim ty disa fjali, të cilat nuk kanë lidhje fare me provokimet, por mënyra se si ti do t'i lexosh këto fjali, do t'a bëj këtë një atmosferë shumë romantike. Ti ke konstatuar që zëri më seksi, thua, po, në çdo situatë. E kemi konstatuar gjithë si grupu mblodhur. Ka shkuar kilja e domates 30.000 lek. E ke pyetur ndonjëherë veten
pse gishta të dorës? Nuk mbajnë erë si gishta të këmbës. Dy dele, 300 pare. Sa bukurë, sa bukurë. Bravo, Greta, bravo! Jemi me Greta Koçi në Ejogo! Super, super. Ore, po këshu, Golden Eagle do më japësht i mua? Po, i ke këtu mi motër. Aha, më të lutë, Andani. Po, shafojte me gocë. Se e pi dhe unë këtë Golden Eagle. Normal, kemi Golden Eagle, bira peja, gëzuar. Gëzuar, mirë se gjeta, gëzuar gjithve. Gëzuar, gëzuar. Sa të pishti, do na falësh pak se kemi një ndërprerje të vogël publicitare. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? Wouldn't you want somebody to love? You better find somebody to love. Olimpia dhe Banda Zingu, jemi me Greta Koçin. Greta Koçi, e cila sot nuk është më 16 vjeç dhe jeta e të re. E, po, të ngelja jo, nuk e dipë se të ngelja. O, sa herë kam të në takëm dhe njerë. Jo, bjo, mos e thuj. Nëmë ka thëmë. Mos e thuj, po të ngelja tani, së kemi shbëm. Po më ngelja dhe, qështja është që unë tani porridhem, jam tani me datës e 6 kam ditë linjen për shumë. Se më shqyqy që më thonë 16, se mosha po migën si po dashet, pak në të ngelli kjo, edhe s'plakëm unë kur. Nese, njerëzit, ty do të të mbajnë mënd, sa do që ti të rritesh, do të mbajnë mënd si vajza 16 vjeqare. E vërtet. Greta Koçi. Lumë që unë. Shumë nga këngët e tua, Greta, kanë dhimbje, kanë vuajtje, kanë ndarje, siklete. Si e ke halin me gocë? Që është kjo punë shu? Po këshu i kam në shkreta, po nuk është se kam shpallosu në i vuajtje të madhe time në aty. Po, autor të tekseve, po shumë në kanë. Merë këto tekset me dhimbje dhe... Edhe është diçka që i prek edhe njerëzit, po shumë ka ndarje, ka probleme, ka mardhënje që nuk funksionojnë mire dhe janë një qikë më... Më të prekshme për njerëzit. Po burë, këti i Greta. Qa pyti e këtë direkt. A ke burë? Burë. Burë. Burë mi burë. A ke burë gjatë jetës, gjatë ditës. Ke burë. Nuk ke burë? Jo. Greta Koçi single! Nuk e di, ka një mëngjes burë është vërdalë. Ka një etje për burra. Shofë vetëm femra që janë beqare. Edhe... E di si e mendoj unë. Mendoj që në njerë është më mirë t'i është vetëm se sa t'i është gabim. Me personin e gabuar. Bravo, Greta, bravo. Kur të vi, o duhet të vi i duri, ose fare. E di që apo mendoj njëzit është nga kjo që theti, përshë mendoj një grua që është aty në shpi me burin aty, e shef burin, thotë, bravo, miko, bravo në shpi, e shef, o shumë mire ke, më mirë vetëm se sa, se shka që një këngë nga këto hip-hopit shqiptar, më mi një qenë mikë se sa një mikë qenë. Kullë më thore këto, shëtë dirë. Më mi një burë qenë se sa një qenë burë. Po që këto kohë që je single, që ndodhë? Që ndodhë? Merë shu oferta, të vinë shu propozime nga këto 200 trëndafila. 400 varem ka në ardhur. Edhe më shumë. Ja paske fut luar në fjolësës. Dhe paske ka luar, se thashtë ja paske sa. Po, nuk i publikoj. Imi në televizor ne, imi në televizor. E, po ti nuk i nëzirë kështu në bërfoda. Jo, nuk i publikoj. Shumë mirë. Më vinë në shtëpi, edhe përnjët e mi, babi tani ka fillu kur hap derën vend syzet i erë që nga jana, ka në i kartolina, ka në i gjë, kush është kushë soli. Ka fillu të ashti, po është 200 trëndafilave nuk pranë. 200 dhe sipër, që ose do tërgoni ke shpira Gretës. 200 plus! Plus, pa.
Edhe raste të ndryshme më shkruajnë në këto rrjete sociale, po në telefon ndonjëherë. Domethënë kam afërditën takohen? Kam që... shumë histori. Jo, afërdita takon postierin që vjen si lule. Domethënë deri te afërdita nuk arrin. Deri tani s'kan arritur. Një djalë na erdhi njëherë në shtëpi, po ai ishte për Enin, kërkon te Enin, nuk kërkon te mua. Po, ishte për Enin ai. Ju besoj keni nda që do martohesh ti erë, pastaj jeni. Po, kështu është e madhja një. E madhja jesh. A ty trishti? E madhja. Mirë. Kam përshtypjen që këto futbollistat i kanë shumë qef këto gocat e bukra, muzikante, artiste. Ke marrë një propozim nga këto futbolistat, nga këto të kontares? Kam marrë. A mos ja fut kot? Po unë jam bo kështu, gjenime unë i bim shenjë. E që lomë? Ur dhro, tashi, kush të ka propozuar nga kontarja? Në fakt, më kanë shkruar disa, po ka nga ato raste që unë ju përgjigjem shumë me dashamirësi se vetëm urojnë, po do të rëgoj një rast. Nuk aman, do them emër. Aman, thuje, Strakoshat ka propozua, po jo? Nuk do them emër të asnjë. Vetëm për Strakoshën, po të pise, kemi nga departamenti dzingut, se jemi t'interesum. Jo, jo. Strakoshat ka propozua, jo. Nuk është kjo, nuk është kjo. Ok, ok. Nuk është kjo. Jemi mirë. Kemi hall nga brënda. Se shkeni ju. E kemi me Strakoshën, sa zë gjumi për Strakoshën. Dakord. Po e tregoj këtë futbolistit. Më shkrua njerë edhe... Më uronë për një këngë, një klip që kësha nëzirë, dhe unë duke që nëse pashë ishte person publik, ta një unë sytë në balë, ka me shikoj. Po, jo me dhe i... Edhe unë i thash faleminderit, edhe i qova një kështu e moj nga këto, kështu që faleminderit. A, nga këto, kështu, të lutem zotë faleminderit. Po, unë byllë ajo bisedë. Po. Pas një muaj, ora 10:30 PM. Ua. Po, unë isha në... Kam të sa momente që jam në formë shumë dhe mund të kthej përgjigje. Sa momente që s'dua. E ka për qëlloj që unë isha në formë. Po. Dhe thash, po jap një mësim këti zotrisë, që të kuptojnë që jo të gjitha janë njësoj. Po. Ndallë. Se s'kjo si ato tjerat. Edhe më shkruan mua, hej, pa emërë. Hej. Asë përshëndetje, asë, ma hoqi dhe emrin, s'kisha asë emër fare, hej. Që, vetëm hej. Hej, po. Ot. Hej. Edhe fa... Hej, ishte me jë, apo me y? Me y, me y. Katunari. Me... U po katunari të fol. Hej, fa. Edhe unë i qaj, ishte typing që po shkruat e fa. Tha, unë ka marrë në Tiranë, direkt, asë, unë ka marrë në Tiranë, fa, jam këtu, tha, më tha një emër të një lokali. Edhe unë i them... Po, falë, kur tha i hej, ti i the hej... Jo, fare, pra se po shkruan të typing, edhe thash unë të vazhdoj. A i hej, oke. Hej, ka marrë në Tiranë, tha. Ka marrë në Tiranë, tha. Në 10:30 PM natës. Jam këtu, po. Po, shumë mirë ke bërë, thash unë, Tiranë është e gjithëve. Po, ku ishte? Ku ishte? Mos ma thuj... Në një vënd në Tiranë. Në qëndër, diku, po nuk po e them për efekt... Jo, ishte lokal, restorant apo hotel? Ishte të tëra bashkë, restorant, hotel... Pas ka qenë dhe hotel! E po të vi futbolistin, 10:30 PM natës, të dërgoj mesaj nga hoteli, jam këtu. Kjo është. Nuk e di, s'kam parë. Jo, në dark, në dark. Në dark, natën. Në dark. Edhe më thot mua, kur i thashun po urta, e thashtu shumë i e bërë, Tirana është e gjithë. Tha, po jo, tha nga që mendova, tha që jam këtu, tha, po vjen ti këtu? O, ditë ziu. Edhe unë, tani. Po ky, e... Ky pa tjetër duhet jetë një futbolist sulmus. Jo, më rësë nuk duket fare. Duket nga to o sulmus o mes fushor. Më shkrive. Dhe i the mund tani që isha në super form. Qetsisht unë përgjigj. Pse i them të vi unë atje ku jeti? Ke nevoj për nëj ambulancë, je i smur, të shpysh makinat, njoftoj policinë? A i shtangur, 2-3 orës, më ka këthy përgjigje, po mbas shumë orës, tha, më falta se nështa jemi kishë kuptu, po nuk e kisha në sensin e keqë. Po, në që sensi e kishte? Besoj që ajo përgjigje, a i rëzikë se kështë e marrë kur në i herë, edhe ka ngellë këshu, pra nësë po mjep të elasin, edhe mbas disa orës u kujtua, pasaj të më shkruan dhe. Po, nuk është vetëm ky rast, normal se ka dhe tjerë që shkruajnë, ka edhe nga pusha tjera që shkruajnë, edhe këshu në mënyrë të pa... Kje për shumë nga
Por um shahist. Jo, shahist. Ka ping-pongu? Jo, jo, nuk e ha. Përgjithsisht këta të fushave të sportit shkruajnë, përgjithsisht. Po, sport është dhe shau. Po, mirë, mirë, po, të jetë shahist, kemi në shahist në që... Po, se, ata mund t'jenë nga të gjitha... Nga të gjitha fushat e artit e sportit. Nese, po të ndigjosh mu, po të ndigjosh mu, gjene i qënë të mirë, Na i biznesmen. No, shumë i mirë, ai është shumë i mirë ai lloj. Njof njërin që ka një fabrikë ilaçesh. Është single. Kush është? Po ti kur gjeni çun të mirë thuaj po këtu e gjeni ta thuash atje mbrapa të më shumë. Do të flasim pastaj. Okej. Okay, dakor. Jo, është me vërtet shumë mirë. Je që je bër se be. Po. I pal kputsi do. Mua. Po, i pal kputs. Shkes. Po është bërë shumë keq për burra, ha? Edhe për burra të mirë, do në për quna që ti marrësh për bu, po edhe për goca që ti marrësh për gru. Po është bërë shumë keq se mendon të kalosh një jetë, pasaj për ne që jemi në profesionin e artistës është shumë vështirë të na kuptoj dikush jetën. Se flasin, më flasin. Edhe të na suportojë. Flasin më derrat, flasin shumë, flasin. Në shkëtim flasin. Flasin është shumë problem, për shembull, një shok i jon ishte njoft me një shoqen. Tjetër. Edhe Po kësë e në dashuri, shkëti e të ishte gati, dhe më thënë, nuk të momentin, për i tregon të shokve tonë, që kjo goca jam lidh, du me më feju, edhe tha, e, tha, jam lidh me këtë gocën, o, po, ajo, e ka pas ky. U shta nga i qyqi. Edhe a i fillon në ndonë, të qatë, të ashti, në një farë kuptimi, s'ka si gjithë keqe, sepse, po, ashtu, ka ndodhe edhe me këtë, që e ka pas kjo. Shiko, po kur vjen puna ke femra... Ashtu si që mund këtë pas, unë besoj që çdo vajz niset për qëllimin e mirë. Po kur nuk ecën. Po nuk ecën. Edhe ti sigurisht që do të tentosh një osh dikë tri. Po si që mund këtë një vajz një të kaluar, jo për fajtë saj, me shkujt kanë 10 fish më shumë, kështu po. Që ai që do dhe të respekton dhe ka nivelin dhe bot kuptimin e dur, duhet të të nderoj fort edhe të mos diskutoj më se çka kaluar. Po jo, folje shumë bukur këtu, Greta, sepse ashtu si që ka një vajz, Greta tha shumë bukur, ashtu si që ka një vajz një të kaluar me disa meshkuj, ka dhe një djalë një të kaluar me disa meshkuj. Jo, me... Po ka di ka. E mere për punon po si të vet. Por e ka, po them jo vetëm ka, që ka pas një djalë, ka pas disa meshkuj. Po ai ka vendosur të martohet me një gru. Po. Çfarë ke që ka? Nëse se unë nga tru historia. Shumë thellë futëm. Ti Greta me kë fle natën, tash që je pa burr. Unë fle në një domenin. A fleni kështu? Krevat marinar kemi? Jo, apo? jo, të ndar kështu. Po kam, pse... kam një histori unë me këtë punë e fjetë, ta të regoj? Po na të regomi se ne vetëm për historira jemi. Të dalë që i këshu, është në njëre pa besushme, po hajtë më. Fle me enin, si shpo thoja, dhe unë zakonisht kam shumë frikë natën, edhe ku shkojnë në koncerte, për shumë mundohem që atë dritën e tualetit, ose të kojdojt, talene, se zbën se pos pata dritë, kam shumë problem. Kur se enin është si burë. Pa. Tak, mullo. Fike dritën, thotë mua dhe mu zbë, asë një pipëtim, fare. Mos leviz. Se shpash një ndër të keqe unë atë natë? Shumë keqe, Ermal. E kam sërzisht këtë. Shumë keqe, qonë, me se natës. Se mu eni, bolë, më tha mua se e di që ke parë ndër qepër se po fle gjumë. Mu eni, keqe motra se kam frikë, mu eni nuk po lëviz. Do turpi botës, vajza 27 vjeç, ka frikë. Motra mave. Edhe, kjo mua fare, bolë tha, qa bëra unë? Do ta të regoj këtu. Një turquar, se s'po rria du. Një shkut e dhoma a mami dhe babi. Babi shkret ishte për gjumës. Kur më shohë, ma, unë të dera, ma. Që këtë kishë babi, ke frikë se e di aji. Ke frikë, ma, ajde se ikëm babi në salon, të ajde frikë tu t'je. U shtriva, dhe kam vjetë me mami në atë nadë. Më thënë, turp pa turp, po, unë kjera mami. Nuk është, nuk është turp, me të temi sinqert, nuk është turp. Ja, pra. Se më që e dini artistët ju? Edhe artistët flenë me mamin. Po, artistët kam frikë. Ishtë me ndohë një gjë, po se them dotë. A Fërdita që bënë, mire? Mirë. A Fërdita është mami i Gretës, por jo vetëm, edhe i Enit. Vazhdojnë A Fërdita ju kujdeset, hapë mbas hapi, këmbë mbas këmbe? Vazhdojnë edhe sot, po thuj se le themi me të njëjtin intensitet, ndoshta nuk vjen fizikisht kështu në për koncerte, po... O, s'vjen fizikisht, ndodhë një gjë, A Fërdita... Po, është me që mudhara asti shumë seriozisht dhe me shumë zemër duat t'i dhuroj një përqafim mamit edhe babit se është merita atyre që unë jam sot këtu. Yes. Ku jam.
Kam një histori me mamin. Për ata që se din, mami më shumë edhe tip kështu si person, edhe plus është një ndër menaxherët që gjithë artistët e gjithë gazetarët e njohin se kush është. Nuk është shumë e njohur publik, po kështu brenda rrethi e një. Na qëllon para shumë vitesh normal, bëhet fjalë para 8-9 vitesh, atëherë kur unë isha edhe në kulmin tim, shkojmë një koncert ne në Greqi. Mi po, ne sot bëjmë kontrata, kurse atëherë nuk u bënin kontrata për pagesat e këngëtarëve. Pra ti shkon një koncert, ka çmimi, po ato pagesën e merri atje, normalisht. Kurse sot funksionon ndryshe, atëherë ishte si atëherë, kohë tjetër. Shkojmë ne, ky organizator, do t'ja përmend dhe emrin, se tash është Duk Fotaqi, e kishte Foti, thrisnin. Kishte çik dhe probleme me dhëmbët, i shkreti, po ishte shumë fani si tip. Edhe aty salla plotë, kujtoj kam qenë me Ylli Bakën. Ylli ishte duke kënu lart, aty salla s'kishin njerëzit më ku me marr frym. Edhe mami të thot tani, do dali Greta të këndoj, po të marim dhe pagesën që mos ta presim atë birin e botës më vonë, se si shkojnë koncertet, ti e di, shkojnë shumë vonë, edhe unë femër, gocë e vogël isha. Edhe i thot mami Foti, i thot të bëjnë qik, si shkemi rënë dakord, i thot për likuidimin e koncert. Edhe ky tani, po ishte edhe nga Lushja, nga ishte, i thot, po çkeme çketi, bëj qef me, bëj qef ti, bëj qef, po që qemi më darë, edhe një herë, dy herë ky, kalon të prapi, thoshte, ore Foti, edhe këthen të mami më shumë. Ore, do bësha të likuidimi, apo se e ka, bej qef, po të them me, bej qef. Ore, po s'kemi ardhë për qef me këtu. Edhe ngeli historia. Ngeli historia, bej qef, si përfundim, Foti... Si dha lekët, a? Si dha gjitha Foti shkret, edhe mua dhe të edhe ca tjerve na imbajti, si ka qenë koha të edhe këngtar të shkret. Po qef, bëm. Po qef, si ka bëjtë. Po qef, bëj qef, amane. Po bëj qef, shkret. Bëm qef. E, po, po eni, qa bën eni? Eni mirë, edhe eni tani ma angazhime, jemi të dyja këshu, sa ande këte, po edhe kur nuk shihemi, kam i shoqet ngushtun që i ngjan shumë enit. Po. Edhe pak në zëvendëson ajo, po eni e merr në telefon, thot mua, shiko me atë, do dalësh po. Thuaj saj të krije, të rregullohet, të më nderoj mua se njerëz bëjnë foto me të. Kjo që e ka zëvendësuesën, po është mirë. Mirë. Më e Greta. Tani jemi në rubrikën Pyetja e Rudinës. Në zot. Greta, a do shkosh tek Rudina? Po. Ishim me pyetjen e Rudinës. Cila është sharja që përdor më shumë? Shan kështu? Jo, nuk shan. Ignorant. Po ke ignorant e kështu në një... Kështu nuk përdor kështu. Me budalla, budalla, që edhe kështu kur më vjen, po nuk jam kështu shumë. Nuk je tipi. Tani nxem edhe unë, më thënë një fjalë, po jo të rënda, të papërballueshme për zemrën, jo, kur, asnjëherë. Kështu në Instagram je lezetshëm, aktive. Mhm. Marrdhënie me fansat si e ke? E kam të mirë, unë mundohem të mbaj kontakt me ta edhe në rrjetet sociale, po më shumë, domethënë ajo hapësira për të më takuar edhe për të më përshëndetur, janë koncertet. Mhm. Po të më ndodhë mua. He. Në koncerte. Se ku isha njerë, unë ta të regoj të historinë se shumë e forta dhe kjo. Edhe mu përgjësisht njerëzit ta që nga që takojmë shumë edhe nuk i mbajmë mënd të tjerë mënd. Se s'mbajmë mënd. Sa koncerte kemi bërë gjithë o vite. Unë takoj 2000 vjeta njavë. Edhe... Imagino. Unë naturisht që nuk i mbajmë mënd, sa do memorje të mirë të kemë. Edhe një koncert ne, po ishin disa këngëtarë, hynë një burë, me grune vetë edhe me qunin. Me qunin mund t'ishe ja 12 vjeqe, hynë. I thot, djali të shisa, hynë unë pun t'ime në telefon, i thot, bab, du më shku të Greta, më bo foto, i thot, lene i herë se ajo është e shpis, të maroj me këta tjertë, edhe unë e shpis, ta shu këtheva, ta shku shë shky, të shofi herë, ta shu, edhe unë sytë këshu që me fa e shpis, të maroj foto, nuk rago, tha, hema i me një male, më tha mu si ishte Shkodranë, që unë jam rritë në Shkodër, tha, po marrë me si nuk po t'vjen ty, si nuk man men, tha shumë për zotën, tha shumë, s'po t'kujtoj, pa ne t'kena rrit, moj ty, i kaq ke qenë, sa grima ty, t'kena rrit. E kështë rrit? Ta shje bua malë, t'je nuk na flet, e? Pa ne na rrit, moj, kena kënë shpitone, unë të shti kështu, po se di, i thashme shëra nuk, i që fare unë, edhe u vura shumë sikleta, da i më e gërmash më ragonde. Pas e sa historie zura menun. Thash, ta shje mua, të më bëjnë kështu, unë më nuk tregoj që s'maj me njeri. Në më pyzi më mbanë më po. Por,
Pse të lodhëm, edhe vetën e shqetsoj, edhe njerëzit i vënë siklet. Sistematikisht mu masaj së rrë. Ha, Greta, man men, po, se kemi qenë të... Po, si jo më, po, një... Pa mërak fare. Po. Kër një ndi njerë, e ka bëtë fort. Më tha, ha, mëj, Greta, si e, se e ka lodhë. Tha, pash, zotin, a man men mu. Po, dhe shë muzim, musmaj men ty unë. A i mu. Ha, tha, kush jam? Unë... Shumë keq. Ishte... He, po unë gjithkohës bëj kështu. Ha. Kur po të thangë kështu, ha, ku të majt men? Qa të bëj? Ti thuj, po ha, ma gjeti kum kujemi majt men. Ha, kështu ti thangë? Ba. Së më shkoj menja, unë gjela unë? Ja, kështu ti, po ha, ma gjeti, ha. Po gjeti, thotaj. Po gjeti. Jo, po ti gjeti. Jo, po ti gjeti. Ti si ja, po, në dhe dike kështu. Po kështu i them. Ma gjeti, thua. Po, ha, ku ma menti, mo, se unë të majt men që, po së du me ta dragun. Do të ftoj tani për një pyetje me fumb, po jo nga ato të Fatmës edhe Taulonës. E di nga këto të Xingut. Nga këto të Xingut. Kevina! Shime sa mirë që është. Sa mirë që është. Bravo. E bukur. Mos mi prish, se jam boj dhe ishi ka shurhila. Kujdes, ha? Se do të arre pyte? Kanë gasmu një futbolist i kombëtarës, por jo, nuk është portier. Qa që më nëjë të futbolistat, më burë nëjë ke bëtë dënë Zhuana. Duhet tjerë si. Pak dënë sili këtu. E pra, po nuk vinë. E pra, dhe gjo atërë, qëfar të përsot, përsot e në arroba pyte? Ju betuam që nuk është... Bëshaka, realisht për bëshaka. Qëfar të bëqenë më shumë tek një mashkull fizikisht? Tashi, nuk mund të them që nuk e shoh dhe fizikisht, po në kompleksitet mos jetë trashaluq, mos ketë shumë bark, tjetë këshu trupi regull. Nuk po themi qarë nuk të pëlqenë. Qarë pëlqenë, pra? Po qarë të pëlqenë! Po e pra trupi regull, trupi bukur. Trupi bukur, Allah, trupi didhur i bukur. Nërmër pra, po trupi fizikisht, po thotë, fiziku është trupi. Po. Ta shi, cila pjesë e trupit pëlqenë? Wow! Kjo s'kupton. E, qështje për pyrë, qështje për përgjigjen. Jo, po, është diplomate, politikane. Cila pjesë e trupit pëlqenë, që mos jetë trasha luqë përgjigjen. Tu e nashgalu. Jo, pjeta nuk ikën kjo. Pa marë përgjigjen, thuj e copë. Slevizë. Urdhro, na! Që duhet them pa tjetër? Po me thuje, pjesën! Dora! Dora, thot këtë, nuk të përgjit dora. Qarë opcioni? Po i ke më mirë sa asë gjësë po del bukur. Po del shumë bukur, po ti se... Po tira pjesë përqenë, përqenë dora ke burri. Përqenë dora burrit. Po në ftyrë, mund të me i t'i varë. Po me, po, edhe ftyra është pjesë e trupit. Po, okej, sytë. Waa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 
Më rrimë mëndja të ajo kërseja jote. Mos me ndo shumë se... Ndoshta se mund të shkojë mendja që më mendon mua vetëm me korse pasaj. Jo, jo, jo. Edhe do mund të vjellësh. Greta, po ç'ne që u bëre me Edi Ramën? Sa më bërë me Edi Ramën? Nuk e bërë me Edi Ramën. Po një foto që bët juve në plazh me Edi Ramën, ti dhe Eni, ç'ishte? Tani, unë kam qenë djathtë dhe vazhdoj të mbetem e djathtë. Unë nuk e ndryshoj këtë ideal asnjëherë. E kemi takuar rastësisht zotin Rama, ka qenë bashkë me bashortën e me Çunin, po është tregu, më ka bërë shumë përshtypje ana e tij njerëzore. Ja këtë po e them edhe publikisht. Do një njerëz aq i dashur, aq i sjellshëm, aq i komunikueshëm. Ai nuk duket. Është shumë artist tamam, edhe gëzoj një që nga ajo ditë gëzoj një respekt shumë të veçantë për të nga ana njerëzore. Doti që do t'i që do më shumë demokratës nësa socialistët e? I do më shumë, të vajtë. Po, edhe këta bektashit i do shumë. Apo nuk a lirë e? Jo, s'ka jo. Do të ndisni një... Nga kjo u frimëzuam nga kjo momenti që Greta është qikë si single, edhe që ka shumë gjuaj t'i e lartë e poshtë, nga këto propozime që i vinë, se kjo ka vite që nuk pagunë për lokale ose restorante kur ullet, është turbë, dhe më thënë, të pagu i Greta. Ndjekim një skeç që e kemi përgatitur me shumë dashuri, një gjuajtje kështu ashiqare e Greta Koçit në një lokal. Shruni? Po të tre. Na bëjnë e qëtë mirë, na bëjnë e në hapësha shishe. Ajo gusa vetëm ishte? Qënë fillim? Po. Qa po pije? Kafe. Qoj 6 kafe nga unë. A tjetër? Wow, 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 qajnë? Këtë pidatëm të? I ke nga djali e si? Në faktë mua më përqenë me shku që pinë shumë kafe. Shosho. Sotrina, ajo vdes për gneshu që pinë kafe. O, ta tha vete? Po.
Mirë se i piva. Edhe thujesa gocës, ç'a do pish na i çunit, na i shishe, na i ç'a do, ç'a pi. Po, patjetër. Ai zotri e të të qërasit? Mhm. Qëpa dojnë të pini në qërasit? Një me pagas tuaj, edhe falendurë zotri nga ana ime edhe që i një frape. Pa tjerë, pa tjerë. Frape. Qa është kjo? Frape. Frape? Me kafe? Po. A mojnë më bursë. Vedem, hej! Unë qërës, jo ajo. A mazë më smarë me i gjë me kafe, nuk të më kafe! Pa tjetër! Pi më kafe! Pa kafe! Pa tjetër, sotë. Ka më qëmë? Po, më si bestis prapë. Që të hashtë në i gjë nga i zotëria? Prapa i kavalerja? Po. Shatau. Një supeshku mua të luta. Edhe falenderoj zotrin nga ana ime dhe çoj një cappuccino nga unë. Patjetër. Zënjës të bëjmë një. Faleminderit. Ja dhe cappuccino nga zënjusha. Prapë! Pak fel. Me kafe është kjo? Po. Jo më një lejë, lejë se më të këm keshë. Thu e pio dhe këte. Edhe thu e pyte. Të ne mbërësirë të nga e quni. Vedë mos me porosimë. Pa tjetë. Unë që rasë, jojo, ajo nuk që rasë. Pa tjetë. Edhe pyte, mos do me arë të këtë avlina ime, se e shumë lartë, thu e është lartë. Pa tjetë. Kek shumë nga i gjithë nga këto, ta delatë që t'ullin tensionin qajnë të gjithë. Që për shqyqyr që në kjo ardhur, ta gjithë në tani. Në të qëroni dhe embërësirë? Vezo të rria tjerë. Po të shimë, keni të bashkëroni bashkë këtë avullinë? Me gjithë qefë, ma dje edhe porësim, po e japa ti. Faleminderit. Përshëndetje. Si jemi rrush. Një se erdhe. Djali një tri lekë të tutan për mua, dhe shatë porësis, edhe nga një kafe nga bëj se edhe i kafe do t'a pim në bashkë. Ke pati që të latë ora shumë? Falenderoj një mikun tim ta Hollandin që ja lam orën. Se kishim orën tonë aty, lam orën e aty me shampanjë. Do kemi mundësin të ndjekim për herë të parë në televizion, videon e përgatitur nga... Kush e ka bërë videon? Blackfish Entertainment. Blackfish Entertainment, halalalala. Nur Telin për këngën, Arli Sokoli koreografia, se janë shumë njerë që punojnë, Beauty Bajeni për grimin. E më mirë. E di që ju urren falenderime, jo, ku kam punuar të shkretët, që ti bojmë? Unë vdes, vdes falenderime. Po, kjo këngë, ka dalë dje, apo jo? Po mirë ka esë, dherë të ashi, do gjak likime. Edhe jam me këmë të mbarë, unë se... Si ka titullin kënga? Mos më thirë. Mos më thirë? Mos më thirë. Do të klikonin në YouTube, mos më thirë, edhe... Shikonin sa bugur, po ja ullëm të ashi shikonin një pjesë tani në dzingë. Ndjekim. Kom
Shumë nëse ti nuk ka Tregëm se ti ka prej dore Tjetër kush I jep kuptim Fjallëve që ti I fole A menove që tjetër s'muj me gjet Dikën që për mu I jep krejt Mosëm dhir Ka kalur që kena pas na Mosëm dhir Jo nuk munem prap mu dash na Hejti, hejti zemra jeme Ma nuk pëm bjen nësën menje Hejti, hejti zemra jeme Ma nuk pëm bjen nësën menje Hejti, hejti zemra jeme Ma nuk pëm bjen nësën menje Hejti, hejti zemra jeme Ma nuk pëm bjen nësën menje She love when me be really rough She love when me be bad tough She love when me be really rough She love when me be bad tough Mos më thirr, Greta Kuçi, mos më thirr, mos më thirr, rëm, bëm, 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 bëm. E, duhet të thënë që edhe ky fustani lëmbresa, jump suit, mm. më mirë se fustani themin e ve. Po, pa korse. Pa korse është, do në ti e vetë kështu si që Po, jam vetë. Me që është? Në fakt, Ermal, duhet të lëndërojë stilisën nga Kosova, Daisy Dresses, për veshën time sot që e ka bërë enkas për paraqitjen e Gretës të Ermali. Faleminderit për nderin tënd sot. Faleminderit. Dhe Enin për grim shumë se shiko mundohemi ne që edhe kur vim këtu te ty është angarim vetëm e Ermali, angarish. Po çfarë veshësh e po do lyesh. Kështu thosh edhe, kështu thosh edhe Irma Libova, zvi aty këtu se oh, do rrijon të lyem e të bëhem. Po. Jemi gati për pyetjet nga Facebooku. Kevi Jaupi thot, si do quaj peshkaqeni po t'ishte shpend? Peshkaqeni? Po t'ishte shpend. Është shumë e thjeshtë, po ta mendosh. Peshkaqeni po t'ishte shpend. Po t'ishte zog, për shembull. Peshkaqeni po t'ishte zog. Si do quaj? Po t'ishte një zog, për shembull. Është peshku që është qend, po t'ishte zogu që do ishte qend? Më më bërë e lëmë shërmaj. Zoga qenë do quajtë, do shërmante! O, Zot! Qa bidje? Diskret X, thot, kush ka qenë fiksimi jo të i fundit? Mos ishte një futbolist? Në shë jo, pare. Okay. Nuk para vim në preferencat e mija. Më gjitha të fiksim si individ? Po, si burë, Greta. A, burë. Ska burë, qa? Ska burë. Ja, me ty kam flirtuar. Në fundit. Ah, po, ke skeç. Në skeç. Se na vite. Greta se ja fillojnë këto e marrin lamin pa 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 po kujtohet Rasheli thotë. Me ty. Cila është gjëja e parë që mendon sapo zgjohesh thotë Rio Lupi? Që mendoj kap telefonin, shoh çka kam email mesazhe edhe si tani punën. Po zakonisht I bëj gati një natë para unë çdo gjë që kam. Ina Keputa thot, kush është më e përgëdhelur, ti apo Eni në shtëpi? Në fakt edhe pse jam më e madhe, un jam I çik. Eni është një çik më si çun. Arsi Sniper thot, 21 pyetje, ç'mendim ke për sistemin VAR? What is this? Ç'a është sistemi VAR? Ha? Ah, jo e futbollit, është ajo që e përsërit. Dhe me thënë... Qa? Që bën një gjë edhe shkone shef arbitri të televizori. A, po mirë, vlena. Kërë sistemi varë. Vlena, gjë e mirë. Gjë e mirë. Gjë e mirë, po. Gjitha me futbolin sot. Po pra, e pas kënë kap. Gentiana 12, atë kalon java për të bërë dush? Jo, mi Gentiana, jo. Po shaboti mi gosë. Jo. Lajmi, mi lajmi, s'kemi aq frik nga uj. Po, qa fleto, kës, nësë në kalo vakti. Njërë vakti. Në dejte vakti, jo. Po, qa thuti mi? Pse ty? Para buke... Direkt dushin. Direkt dushin. Erblin Gjari thot, ashe vërtit që të kam propozu një koncert në backstage? Koncert në backstage? E. Për martese këshu, jo, jo, nuk më kam përpëzu. Ka qenë kamerë e fshetë, nuk më kam përpëzu. Mariolino Skënderi, qa numri I merë makaronat për pasticho?
E i merë mami, nuk i marë unë, se di. Pesa, duhet provosh pesa. Pesa është numri 5, fix. Për pastiqë. Edhe 7 është në regull, po pesa është. Ishi me pyrë nga Facebooku për këta koshë. Ndjekim që me ndër njerëzit për Greta Koshin dhe këthejmë në studio. Greta Koshin kandidonë si kryeministre. Do e votonit apo jo? Një ide interesante, por absolutisht nuk e shikojnë atë rol. E shikojnë rolin e sajtë si këngëtare dhe mja. Do e votonit Greta Koshin për kryeministre? Pa tjetër. Mje për një arsye. Êshtë këngëtare e mirë. Jo, jo. Po. Qfarë me ndonë për Greta Koshin? Së me ndonë gjo. A ulemi qikë si burët? Pytja shumë e bugur, është për Greta Koçin. Do e votoje si kryeministre? Jo, është në e mirë për këngëtarës, besoj se ja vlenë për në kuvën. Ndryshe do bëjë palaqët cirkë. Por në qofë se do merte postin e kryeministres dhe do ju ofronte një post shumë të mirë pune? Atëre, besoj se do shuaj korupcion ndaj popullit. Që mendim keni, do e votone? Ja, është për mirë si këngëtarë. Që mendim i keni për Greta Koçin? Ik maj tipa i. Këngët apo është vetëm e bukur? Si 16 vjeç që është, besoj se është ajo. Ti më këtë do të pije kafe, me Greta Koçin apo me këngën e saj? Në qofë se do ishit në kafe me të, me qa do e qërasme? Do t'i kërkoja e saj të më qërasti mua. Kene i qef mbetje me Greta Koçin? Që kur s'më ftoj dhe ditë lindje 16, jam më zidu në qikë. Qar do t'i thonin, se më duket se po hedhë kandidaturën për kryeministre? Do e votonit apo jo? Zbet laf. Do e votoje, edhe pse ki qef mbetje? Po. Mi shtit them dhe gjë tjetër, shnet. Ja ku jemi me Greta Koçin në lojën Gjej VIP-in. Por këtë lojë do na ndihmoj e bukura Olimpia me të bukurën Kevina. Atëherë Olimpia dhe Kevina do t'rregojnë fotot mbas kurrizit ton. Foto VIP-ash. Foto VIP-ash. Dhe ne, pa e thënë emrin e VIP-it, do mundohemi t'ia shpjegojmë njëri tjetrit. Po, për të gjetur emrin. Po. Jemi gati? Do fillosh ti e para? Apo fillojmë një pari? Si duash. Fillojmë një pari. Fillojmë foton e parë. A një të e gjejmë, në? Bën vrap. E ka shalë, me shalë. Bën vrap me shalë gjatë. Bën vrap. Mashkull? Jo, femër. Femër, bën vrap. Klëdina Shala? Klëdina Shala, ej! Go! Okej. Ha. Futbolist. O, zot, brate! Nuk në ndanë. Strakosha. Jo, kapiten ka qënë. Lirik Cana. Bravo. Oke, ka mund të një. A, këngëtare. Tërmet, Tornado, Uragan. Genda Ismaili. Genda Ismaili. Jo. E vjetër e re. Ja, ku pa vjena, ja! Arila Gace. Arila Gace. Repist. Shqiptar, kësëvar? Që jë shqiptar. Noisi. Bravo. Va. Desha me tonë ato me kile dhe me gjëra të me. Go. O. Politikan, rime ka pele, ka u bojsi. U, a i. U, a i. A i, po si? Po emri në Eduard... Eduard? Ah, mi emri nuk po më vjenë. Êshtë më shurri në Kevinës. Po e di edhe e kam parë dhe është zotri dhe shumë i lezeqëm, po nuk po më vjenë mi emri parë. Ndocaj. Ndocaj, po e përshnesë. Eduard, ndocaj. Okej, kaloj foto ja. A i që këndonë valën e Kosovare, valën Kosovare. Shpat Kosopa! Va. Kasata. Kasata. Shpat Kasati! Okej. Boksia i që fitoj tani. Mike Gjetan Keta. Yes! Yes, Maili! Ai, vlaj! Vlaj, ke. Koke madhe, ka qënë kryeministër. Ka një nusë sa të bukur. Yllë. Me flok të gjata, brune, sa e bukur. Mos ja fut kot. Ka qenë kryeministre dhe ka nuse bukur? Shumë të bukur e ka. Shumë të bukur.
No way. Shumë nga këta që e dëgjonim ne të martën edhe të enden, duhesh përkthimi se çka ka thënë. Apo to smako. Gjithë lasna. Pse se ka nusën e bukur? Po e bukur ka, po. A, është punon te Klani, bën këtë gjithmonë. Çfarë është për Fevziu Blendi? Jo, se bën Blendi atë. Bën këtë. Natën e mirë dhe mirë ta kofshim. Riz Shiqo. E, okay. A. Emisionin më të ndjekur nga e hëna në të njëjtë. Jo, është politik, emision politik. Në Klan është, Në Klan. Ai që ke thënë ti që me atë duhet ta mbash vaj, i the atë e Marinës. E dëgjova unë. Tullaci më tullaci. Ai më i miri, gazetari më i mirë. Jo. Më i miri, më i miri që ka Shqipëria. Po bëm të emisionin opinion normal, tani më vjen keq. Kë emision? Opinioni! Normal, e ke dhe komshim, u tani më vjen keq. Opinionin normal, kush e bën në Klan opinionin? Tu e kam! Nxirre, apo se lejon kërseja? Ma thuj gërmën e parë. Bë! Blendi Fevziu! Bravo! Edhe thash. Oh. Hy. Ajo Sali Berisha. Ajo Sali Berisha, okay. Ndër më të pasurit në Shqipëri. Zamir Mane. Bravo. Oh! Ku jemi sot? Në Lezhë. Në Lezhë. E një koti. DJ, nga më të njohurit. Aldo, DJ Aldo. Jo, e ka dhe tjatin kompozitor. I ri, po shumë i famshëm, po luan gjitha ndej tani. Shqiptar? Shqiptar? Sardi, DJ Sardi. Bravo, bravo. Oh. Ka një rubrik të ke emisioni im. Është pytja saj. Soni. Ja, është pytja saj. Ludina Magistani. Ludina Magistani. Ludina. Kryetari aktuali i PD-s. Lulzim Basha! Yes, sir. Okay. Oh, përdorë vesh ca veshje me bluza që lexojnë seksi. No, se ka pak... është ke maratona këngës popullore? Jo. Ka një... Prezentuese, shumë? Jo, është këngëtare. Këndon gjithmonë ke maratona këngës popullore. Po, sa... është bilbili këngës popullore të jugut. Të jugut? Irini Shiriako? Irini Shiriako! Si e më... është... Ky djali që ka marruar të përkanto, në fakt ka kënduar me Sinanin i ka një dy duete. Seldi! Bravo! Seldi! Marum? Jemi barabart! Shumë falendit, Goca, falendit, Olimpia, falendit, Kevina. Falendit.